Trajneri i klubit të futbolit Shkupi, Zekeria Ramadani, në një intervist për emisionin Sporti në Lajm TV, ka deklaruar se synimi i tyre ka qenë vendi i tretë në kampionat, për me që shanset janë reale që edhe me vendin e 4 të luaj në eliminatorët e Ligës e Europos, atëherë janë të knaqur me këtë sukses. A i theksoj se ka qenë një kampionat maratonik, duke luajtur ndeshjen çdo 3 ditë dhe për këtë përgëzon futbollistët e tij për angazhimin dhe sakrificën e tyre si dhe tifozët shpërcerët të cilëve ju kanë ofruar kënaqësi për rezultatin e arritur. Mirë po fati i klubit të futbollit Shkupi për pjesëmarrje në eliminatorët e Ligës e Europës varet edhe nëse Shkëndija do të fitojë Pelisterin në finalin e kupës të mërkurën në Strumic. Trajneri Ramadani beson në fitoren e Shkëndijës. Ai tregon se me drejtues të klubit planifikojnë të udhtojnë në Strumic për të mbështetur kuqezinë nga Tetova. Në intervistë ai ka folur edhe për ndeshjen me Vardarin, para përgatitjet për në kualifikimet e Ligës e Europës, mundësinë e përforcimeve e të tjerë. Për më shumë juftojmë të ndeshni intervistën me trajnerin e Shkupit, Zekeria Ramadani. Jo, maksimumi ka qenë vendi tretë, mirë po si do qoftë pasi që gjitha gjasat janë që edhe ne dalim në Evropë me vendin e 4, duhet jemi të kënaqur. Ishte një kampionat maratonik që në çdo 3 ditë kishim ndeshje. Me të vërtetë duhet të uroj futbollistëve për angazhimin e tyre dhe për sakrificën, se me të vërtetë duhet sakrificë për përballur çdo 3 ditë me kundërshtar të ndryshëm. I arritëm qëllimin, i uroj për këtë vend të fituar, i uroj edhe shpërcerave për këtë gëzim që ja u dhamë ne dhe shpresojmë që edhe në daljen e Europë do jetë shumë e suksesshme. Gjithmonë kundër Vardarit është ka ngarkesë ndryshe e ndeshje edhe ka knaqësinë ndryshe e ndeshje. Normal, rivali më i madh i Shkupit është Vardari edhe përkundrazi, rivali më i madh i Vardarit jemi ne. Erdhë Vardari ashtu si qërth, normal kishin ato problemet e tyre, ne ishim motivuar në maksimum, e dinim se qëfar do të thot ajo ndeshje, ishim përbal tifozve tonë të cilet me të vërtet nuk pash një vend të lirë në tribunën tonë, dhe i kishim përbërë që të fitojmë këtë ndeshje dhe të marrim 3 pikat që ishe objektivi i kësaj ndeshje dhe me të vërtet jam i lumtur edhe për fitoren, por edhe lojën e treguar edhe rezultatin. Pa tjetër, kjo është futbol, kjo është sport. Ishte rezultati 4-1 apo? Jo, ajo ishte 2-1. Gjithmonë gëzohesh kur është ekipi duke fituar edhe kur mbaron me fitore ndeshja. Se kjo sport ka shumë emocione. Dhe kur unë jam 20 vjeçar dhe nga këto 20 vjet, 33 vjet mire me këtë sport, ose 30 vjet po them majtë këshu, është knasi e madhe kur vjen edhe fiton Vardarin. Qovë si trajner, qovë si futbolist, po qovë si edhe në tribun të jesh. Si çdo trajner edhe unë nuk mirem me llogari, ne mirem gjithmonë me ndeshjen e radhës, duhet të bëjmë analiza për kundërshtarin e radhës, duhet përgatitemi ekipën në maksimum në aspektin taktik, fizik, psikik për ndeshjen e radhës. Matematika nuk bëhen, mundohemi gjithmonë të marrim maksimumin. Por futboll nuk miret asnjëherë gjithmonë maksimumi. Domethënë jemi përpjekur që të paktën nga këto pikat që kishim në dispozicion të marrim 70% e tyre, të cilët deri diku na garantonin një vend në 3-4 vendet e para. Dhe ne arritëm atë qëllim, normal me shumë mund, me shumë punë, me shumë sakrificë. Cek edhe njerëz se çdo 3 ditë kemi pas ndeshje. Këtë më vështirë kanë përballuar futbollistët. Mire, e cekët edhe ju, gjitha ndeshjet kanë rëndësi nga ngarkesën e vetë. Ndoshta ndeshja në Manastir 0-2 ishte ndeshje vendimtare, po në qëfë se ne nuk do arrinim të marrim 3 pikë në Manastir, gjithë shka mbaronte në aspektin e Europës. Pasi ne atje arritëm të fitojmë 3 pikë, pasaj ndeshja me Vardarin ishte se kur luet në qajirë, është tjera emocione, por edhe kundërshtari nuk mund del në atë kualitetin që e posedon. Kur është tribune e mosh në qajrë, kur janë shverëcerat numër 11, ne jo me 12, po sikur me 15 futbolisti jemi në fushë. Në Shkëndinë mbështesim pa më parasysh a jemi në stadium, as jemi në stadium. Një, duhet të mbështesim
që kemi interes nga kjo ndeshje dhe e dyta gjithmonë se kemi miq edhe drejtuesit, por edhe futbolistët dhe gjithmonë ato kanë mbështetjen tonë. Shpresoj që nesër Shkëndija mos ta ketë as pak problem fitoren. Se... A të shkoni, a të tjeni atje? Po nuk e di, do shohim. Normal, nëse shkojmë duhet të shkojmë edhe me drejtuesit, po. Sa i përket ndeshjes, unë mendoj që Shkëndija ka treguar karakter, nuk ka nënçmuar asnjë kundërshtar, po edhe nesër nuk do ta nënçmon as pak Pelisere. Patjetër ne nuk duhet ta lëshojmë këtë rast që na është dhënë dhe të presim, ne kemi filluar veç përgatitjet dhe ja lëm kohës, po më mirë të jesh i para përgatitur se sa të jesh me vonesë pas. Patjetër që kemi menduar dhe duhet ta bëjmë se nëse ne arrim të bëjmë një konkurrencë të shëndosh, unë jam i bindur se do të kemi rezultate edhe më të mira. Se ne nuk duhet përgatitemi vetëm për ndeshjet europiane ose një ose dy, shpresojmë sa më shumë të jemi atje, por duhet të përgatitemi për një kampionat që do të jetë shumë i gjatë me 36 ndeshje. Po, pushimin e kanë direkt pas ndeshjes me Vardarin. Do të informohen futbolistët normal, presin zyrtarizimin tonë në kupat evropiane dhe do të njoftojnë futbolistët se kur duhet të fillojmë me përgatitjet. Ne çdo ditë me stafin tim takohemi dhe bisedojmë për si duhet të fillojmë përgatitjet, çfarë kohë duhet të shkojmë dikon përgatitje, sa ndeshje kontrolluese duhet të bëjmë. Dhe gjitha parametrat, gjitha kontrolimet mjekësore t'i bëjmë në kohën e duhur dhe momentin e duhur që futbolistët jenë sa më të përgatitur dhe të japim maksimumin nëse dalim në arenën ndërkombëtare. Jam i bindur që do të dalim, por duhet të jemi shumë përgatitur. Shëndërmendje kam shumë, por sa do arrim edhe kë do arrim të sillim, do e lëm kohës. Njëherë unë kam insistuar të drejtuese që të mbahet ekipi, gjithë ekipi, ato, po pa tjetër se nuk mund të bëjmë shumë ndryshime nëse dojmë të arrim rezultatin. Këta janë ata futbolistë që fituan vendin e 4, merita është e tyre dhe unë dhe jem shumë i knaqur e para nëse arrim të rinovojnë kontratën të gjithë futbolistët. Pasaj do shohim se edhe në çfarë vende ku na duhet përforcime. Mendoj dhe jam i bindur se 70-80% të ekipit janë futbolistë që kanë luajtur në arenën ndërkombëtare, në kupat evropiane. Dhe unë jam mëse i bindur se nuk do ta kemi aq vështirë, për shkak që ndryshe është një futbolist që ka zhvilluar 20 ose 30 ndeshje kupat evropiane, ndryshe është ai futbolist që nuk ka asnjë. Se këtë përvojë unë e pashë edhe me 389, ku i kisha ndoshta një futbolist që kishte luajtur në arenën ndërkombëtare, kurse 99% i kisha që për herë të parë merrnim pjesë dhe u eliminuam shumë lehtë nga një kundërshtar të cilin jam i bindur që po të kishe qenë të një ndeshje këshu jashtë garës, do të kishim fituar me rezultat bindës. Ato kanë qenë gjithmonë, sa kam qenë unë futbolist, dhe jam i bindur që të gjithë jemi gëzuar për këtë rezultat, për mësë shumë të janë gëzuar shqerësirat. Ju ka munguar kjo arenë ndërkombëtare, edhe atyre ne kemi dalë në arenën ndërkombëtare, qoftë si futbolist me skuadra tjera, qoftë si trajner me skuadra tjera, mirë po shqerësirat, edhe kjo gjenerate e reje shqerësirave që ndoshta nga viti 2004, Shkupi nuk ka dalë në arenë ndërkombëtare dhe është një gjenerate e reje që nuk e ka shijuar as pak atë. Unë jam i bindur që ata dhe japin spektakl në tribun, po të mundohemi të pak të një 50% që në ati spektaklit në tribun, ne të japin në fushë. Zek, urojmë që kjo dëshirë që ju të realizot nesër. Faleminderit, uroj edhe unë që tjetë ashtu dhe besoj që djetë, se me të vërtet kemi punuar shumë, kemi sakrifikuar shumë, njëkosish edhe drejtuesit për në aspekt të licencimit kanë bërë natën ditë për të punuar, për të reguluar gjitha dokumentacionit dhe shpresojmë që nesër dhe zyrtarisohet gjithka.